mamografia, të gjithë ajo, ai kompleks analizash i gjithë trupit të vendit përpara se të filloj negociata e drejt për drejt që filloj javën e shkuar dhe që ata do na zbërthejnë brinjët, si do ta përballojmë ne këtë gjë dhe e kemi ne administratën për ta përballuar këtë gjë. Dhe faktikisht ky proces mua më ka dhënë krah dhe më ka dhënë shumë energji të rinovueshme për të besuar edhe për qenë bindur që ne do arrijm atë majën e ëndrës shumë vjeçare në fund në brenda kësaj dekade në 2030-ën si afatin final.